Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në këtë edicion qendror lajmesh, nderuar teleshikues. Shtabi përgjithshëm i ushtrisë ruse ka urdhëruar zgjerimin e ofensivës në të gjitha frontet në Ukrainë. Moska zyrtare tha se urdhri u dha pasi Kievi refuzoi të marrë pjesë në negociata, të cilat një ditë më përpara i propozoi Kremlini. Ndërkohë, sipas Ministrisë së Mbrojtjes në Kiev, deri më tani në luftime janë vrarë më shumë se 3500 ushtarë rus, ndërsa porritet numri i ukrainasve të cilët po kërkojnë strehim në shtetet fqinje. Mediat ndërkombëtare kanë raportuar se shtabi i përgjithshëm i ushtrisë ruse ka urdhëruar zgjerimin ofanzivës në Ukrainë në të gjitha frontet, duke nxitur kështu drojen për rritje në numrit të viktimave civile. Moska zyrtare ka thënë se urdhëri u dha pasi që Kievi refuzoi të marrë pjesë në negociata, të cilët një ditë më parë i propozoi Kremlini. Pavarësisht kësaj, besohet se urdhëri u dha pasi që dështoi plani fillestar i Moskës për fitore të shpejtë ndaj forcave ukrainase. Sipas Ministrisë së Mbrojtjes në Kiev, deri me tani në luftime janë vrarë më shumë se 3500 ushtarë rus dhe janë shkatruar dhjetra aeroplan dhe helikopter, si dhe qindra tanke, autoblinda dhe automjete tjera, përderisa është ndërprerë përparimi i trupave ruse në katër frontet. Gjithashtu është raportuar për qindra ushtarë rus, të cilët janë zënë rob ose janë dorzuar, pamjet të cilëve janë transmetuar përmes televizionit publik të Ukrainës. Njëkohësisht, nga ana ukrainase, janë vrarë 198 persona, përfshirë civilët. Kremlini nga sot ndaloi Twitterin, kufizoi qasje në Facebook dhe rrjete tjera sociale, dhe vendosi kontrole edhe më të mëdha në përmbajtjen e raporteve mediale në përpjekje të kontrollimit të narracionit brenda Rusisë, ku po vazhdojnë protestat kundër invazionit të Ukrainës. Ndërkohë, vendet e ndryshme raportojnë për rritje në numrit të ukrainasve të cilët janë larguar nga shtëpitë e tyre. Rreth 120.000 refugjat tani më kanë arritur në Poloni, ndërsa agjencitë humanitare thonë se numri i përgjithshëm i ukrainasve që u larguan, përfshirë ata të cilët kërkuan strehim në Rusi, është rreth 200.000. Bashkësia ndërkombëtare ka vazhduar të dënoj pushtimin rus në Ukrainë, me protesta antiruse të organizuara në gati të gjitha qytetet e mëdha të botës. Vendet të ndryshme kanë thënë se së shpejti do të vendosin sankcione të reja kundër Rusisë dhe udhëzve në Kremlin, përfshirë pezullimin e Rusisë nga sistemi SWIFT, ndërsa shumë shtete njoftuan për dërgesa të reja të armatimeve dhe municioneve për Ukrainë.